Jemi këtyre tashmë në studio dhe më është bashkuar kolegu Ertan Hoxha. Flasim pak për aktualitetin. Fokusi sot është tek politika, nuk mund të lëmë mënjan atë çfarë bën krimi. Përshëndetje. Mirëseardha Hoxha. Kështu do ta nisim në fakt. Meqense sot është afati i fundit për dorëzimin e listave të kandidatëve dhe një pjesë tyre ne e kemi mësuar, mbrëmja do të na sjellë edhe zyrtarizimin e të gjithë emrave. Të gjitha këto shoqërohen me thirrjet e ambasadores amerikane për të bërë kujdes. Përgjegjësia do të jetë e krerëve politik. Unë nuk dua të ndalemi se çfarë bën politika në vetvete. Por duat ndalemi dhe të flasim pak apo shmangen në këto fushat elektorale dhe në këto zgjedhje përfshirja e elementve kriminal, qoftë në listat e kandidatëve, qoftë në financim, apo gjithë ndërhyrjet e tjera që ne kemi diskutuar edhe më herët se si ka ndodhur ndër vite në vendin tonë, në Shqipëri. Çfarë po bëhet? Në fakt, në fushat elektorale ka dy, si them, dy fasha veprimi. Është, së pari ishte ajo që ne shohim në ekranë për ditë, dhe që propagandohet më shumë, është fushata elektorale që drejtohet nga politikanët e rëndësishëm të vendit, ku flitet për kandidatët, ku flitet për programet, ku flitet për premtimet, dhe kemi fashën tjetër të fushatës elektorale, është ajo fasha që nuk duket, që ne nuk e shohim në ekran, po që qytetarët e ndjejnë poshtë. Si e ndjejnë? Është pikërisht ajo pjesa e fushatës që është goxha e rëndësishme edhe ajo, në të cilën në operon palishmëria ose bota e krimit. Pra, është ajo pjesë e fushatës ku përfshihen elementë të botës krimit, personazhe që kanë qenë të inkriminuar në të kaluarën, personazhe me precedent penal. E kam përmendur pak në akuzat e ndërsjeta kryeministri me presidentin, domethënë për ato takimet e fsheta me subjektet të OFL-s në orët e vona të natës. E kam thënë, por nuk japin emra, thjesht ja hedhin si kuj njëri tjetri që unë e di kë po takon ti, ai e di kë po takoj unë, por mundohet të rrish tek via jote e kufirit, mos kalon nga via ime. Domethënë takime ka. Në pamje të parë, të gjitha palët e pranojnë këtë gjë. Thjesht nuk e publikojnë sepse mendojnë që kjo është një keqje e domosdoshme. Pra si vaj lubrifikant te motori i makinës, që është i zi, mban erë, ti bën duart pis, po nuk punon motori pa atë. Dhe me sa duket bota e krimit të njëjtin pra të njëjtin rol luan dhe në një fushat elektoral. Megjithatë, në ndryshim nga vitet e tjera, ka patur një përpjekje goxha të madhe këtë radhë, edhe për shkak të ligjit të dekriminalizimit, edhe për shkak të reformës në drejtësi, edhe për shkak të ekspozimit dhe akuzave të mëdhaje që janë bërë qeverisë, sepse ka konsumuar tashmë 2 mandate katërvjeçare dhe janë bërë 8 vjet. Dhe një nga akuzat kryesore që ka patur kjo qeveri është lidhja që ajo ka patur me personazhet botës krimit apo me pastrimin e parave, me korrupsionin, kështu që edhe qeveria ka dashur çik që të mundohet i mbaj larg këta me idenë për të pastruar pak sa vetën. Por një mënyrë më sofistikuar ndikimi apo përdorimi është më rrezikshme dhe si mund të funksionojë? Ose më saktë çfarë ke konstatuar ti, si funksionon? Atë rrefim pikërisht te kjo pjesë. Pra, ajo që kam parë deri tani nuk është sektorave prej presionit të ambasadës amerikane apo për presionit të vendeve të bashkimit evropian, bota e krimit është shmangur. Jo, është bërë një tjetër gjë, është munduar të sigurohen rrugë të reja, të cilat mund të bëjnë prezente pikërisht mbështetjen që t'i jep bota e krimit, por pa u shfaqur në ekrane, pa bërë zhurmë. Pra kjo është ideja. Pra ne na duhet fuqia, paratë e tyre, mbështetje që ata kanë territor, kontrolli që ata kanë territor, por nga krau tjetër ne nuk duam që ata shfaqen. Dhe çfarë ka ndodhur? Që tek listat e deputetëve është krijuar një kujdes që mos kemi më personazhe me probleme me ligjin. Dhe çfarë ka ndodhur? Nuk ka më personazhe që vijnë nga bota e krimit, por kemi personazhe që kanë lidhje me botën e krimit. Mund të kenë lidhje familjare, mund të kenë lidhje shoqërore dhe miqësore, por që janë aty për të përfaqësuar këto interes. Pra, lidhet me emra të vjetër, të cilët kanë vite që janë në vendet sigura të këtyre listave, apo lidhet edhe me prurjet e reja? Shikosh, çfarë dua të them? Pra, edhe prurjet e reja, çfarë dua të them? Në qoftë se një grup kriminal, po them në zonën e Beratit, nëse deri në zgjedhjet e 2017-s mund të çonte një përfaqësues. Në Beratin e kishe si shembull, se ti kur i përmend. Jo, e mora si kampion. Pra, nëse në zonën e Beratit, dhe më përpara ti mund të çojë një kandidat tëndin direkt, pra një që vinte nga ajo botë, sot
nuk ndodh më kështu. Sot zgjidhet një person i cili mund të jetë pa probleme, pra mund të jetë një profesionist i shquar në fushën e vetë, i cili ka studiuar jashtë, i cili ka ambicie, por që është nën kontrollin e këtij grupi kriminal, i cili i merr përsipër fushatën, pra shpenzimet e fushatës, logjistikën e fushatës. Sa kushton sot mjetet, kandidat? Varet nga zona ku ai operon. Pra, në këto zgjedhje. Pra, sigurisht. Sepse për zgjedhjet e kaluara gjithmonë është dhënë një shifër. Jo, nuk ka shifra standarde për atë, sepse thashë një herë varet ku operon dhe cila organizatë fshihet mbas tij. Por që realisht të radhë, si ishim te kjo pjesë, apo bëhet, po bëhet. Deri në momentin që u shpallën koalicionet, pra, shikoja në listën që kishte opozita. Ishte një parti në Shkodër. Të cilën vetëm pak orë para se ta çonin listën KQZ, e hoqën në parti nga koalicion. Është një parti që në mos gaboj merr diku nga 3000-4000 vota aty në Shkodër, që nuk janë pak, sepse ato vërtet nuk të japin një mandat deputeti, por ta heqin një deputet. Dhe çuditërisht njeriu që flet gjithmonë për atë zonë, për implikimin e krimit në fushatë elektorale, për lidhjen me politikën, për simbiozën thotë gjithmonë, qytetari digital, të radhë ka heshtur për Shkodrën, nuk e di pse ka heshtur, pse s'po flet, po nuk fliste. Dhe u detyrua, ishte presioni i ndërkombëtarëve që e detyroi opozitën ta hiqte emrin e asaj partie nga lista. Edhe pse mbështetja do të jetë underground, pra nuk do të jetë atë që thash, pak më parë. Do të fjalë për spostimin e atij kryetarit të asaj partie që është politikan i vjetër, ka qenë dhe ministër apo? Jo, jo, s'ka lidhje me atë. Është një parti që se po përpiqem të sjell kujtesë emrat e partive. Ne ka qenë në një nga lagjet e Shkodrës, në ato lagje ne i përmendëm që humbur ka ngjarje në Shkodër. Po zakonisht në qytetari digital atë denoncon vetëm një krande nga krau Dobraçit. Të krau tjetër hesht. Të radh pritet të flisë, s'foli. Nuk foli dhe s'ka folur fare. Kjo do thot, janë larguar të personaje nga fushata? Jo, nuk janë larguar, janë aty. Thjesht kanë zgjedhur të mos shfaqen. Ky ishte rasti i parë që po tentoi të shfaqet, se ishte si parti, logo partie në koalicion. Në minutat e fundit, ose në orët e fundit, kjo gjë u hoq, dhe të paktën opozita hoqi një akuzë nga vetja, se nuk ka të afishuar atje një parti politike që ka problem dhe që drejtuesi i saj ishte subjekt OFL-s. Një rast. Në krau tjetër, e njëta gjë, po përpiqi të bëhej me koalicionin e majorancës. Pra të kishte emra të cilat kishin mbështetje të tillë nga mrapa. Në orët e fundit unë kam parë që ka patur disa majoranca nuk del me koalicion. Disa dorëheqje, po thua parti të afër. Asi mirë majoranca. Majoranca merr një deputet që ka fituar për një parti tjetër dhe pastaj ai gjen rrugën e duhur, se ishte rrugë gabuar dhe vjen te partia që pushtet. Pra, nëse keni vënë re orët e fundit, shumë ish deputet kanë dhënë dorëheqje. Po. Me arsyetimin do t'u hapim rrugën të rinjve. Po. Pra, të rinjve jo vetëm në mosh. Po. Sepse nuk ka rëndësi mosha për mua atje, por si prurje. Dhe mes tyre emrave që kanë ndërheqen, më rezultojnë që janë dhe emra të tillë që janë larguar për shkak të këtij presioni që është bërë. Sepse janë kërcënuar kryetarët e partive, u shton që nëse do kandidoj filan ose filan person, do të ketë qëndrim të fortë kundër forcës politike që kandidon këto personazhe. Pra, kemi edhe të paktën dy kryetar bashkie që largohen, sepse do të jenë nuk e di kur ato kur ti shoh, po flas për këto raste që kam dikur vetë. Okay. Pra, tentativë për përfshirje të botës krimit apo përfshirje deri tani kam patur nga të gjitha palët. Të gjithë janë munduar të përfitojnë prej tyre. Kemi raste pastaj në zona sepse kjo varet shumë edhe ku kërkojnë palët të marrin një rezultat pozitiv. Pra, po të marr një rast. Fakti që LSI, partia e tretë në vend, çon i shefin e shërbimit sekret për 8 vjetë, kandidat në Durrës, në një zonë që hyn tek zona e nxehtë, pra zgjedhjet e 25 prillit janë për mua, pra janë të përqendruara kryesisht në aksin qendror, që fillon në Durrës, Tiranë, Elbasan. Këtu vendoset fati i zgjedhjeve, edhe për numrin e madh të deputetëve që kanë, por edhe për faktin se balanca është më e madhe, ndryshe nga jugu, ku pak a shumë dihet se si shkon historia, çfarë do të ndodh në Fier, nuk ka asnjë shans që majta të humbi, çfarë do të ndodh në Vlorë, nuk ke çaj bën aty. Dhe ndërkohë çfarë do të ndodh në Shkodër, në Lezhë apo në Dibër apo në Kukës, dihet që e djatha është në avantazh. Pra,
e gjithë trysnia do të vijë nga periferia dhe të përballet në këto tre qarqe kryesore: Durrës, Tiranë dhe Elbasan. Shqipërinë e Mesme. Dhe këtu janë qarqet ku marrin vota shumë parti, marrin mandate shumë parti. MRPD, PS, LSI, këtu është kërkuar, këtu është kërkuar dhe përfshirja e madje ka më parë disa interferenca interesante. Pra, kur një grup kriminal sulmon ose bën, si them, i bën presion palës kundërshtare, nuk e bën në mënyrë të një trajqme. Jo të gjitha latëve të kundërshtare, po zgjedh një nga latët të do të rrisnoj. Pra, ta zëmë, nëse është PD, LSI, PDU, ata zgjedhin për shembull LSI-n, edhe nuk kryojnë probleme me... Sepse në partitë më dha bjem shumë në sërë. Nuk, jo, nuk kryojnë probleme me PD-n, po sepse nga kalkulimit ka dalë që nëse ti do pëson një nga këto mbështetëset, këmbët mbështetëse, atyre bje krejt tavolina. Kështu që është zgjedhur ky variant. Në zonën në qarkun e Fierit të Vlorës, po ashtu, kam informacione që janë ka patur takime të rëndësishme të drejtuesve të lartë, forcave politike, me personazhe që kanë në background kriminal. Por sigurisht janë ato takimet që bëjmë natën, ku nuk shpëton... Flasim për forcat kryesore? Në forcat kryesore, se forcat e tjera... Shiko, nuk ka organizat kriminale që të bëhet me i parti i tre. Ata do bëhen me atë që ka shanse për të fituar. Ata nuk mund të bëhen, sepse në fund fundit nuk do ishin organizat kriminale. Pra nuk do të ishin më organizat. Në qoftë se do mbështesin dikënd që se ka haberin atë histori. Kështu që gjithmonë tendenca është ose me atë që është në pushtet, që duhet ta mbështesësh, ose me atë që nuhati thotë që do vinë në pushtet dhe ti po i paraprin ndryshimit të pushtetit në mënyrë që mos kesh probleme në të ardhmen. Për fat keq situata i avantazhon, sepse jemi me gjyqësorin e përfshirë nga Vettingu, prokurorin e përfshirë nga ethet e Vettingut, policia që ka 1000 halle, me personazhet e botës krimit që kanë dalë nga burgu, shumë pak dhe ata të vjetrit kanë ngjelur, pra ata të 97-s, deri nga 2000 kanë ngjelur brenda, se gjithë tjerët po thuaj se kanë dalë, dhe ata janë aktiv sot dhe janë edhe në rastin kur nuk shfaqen, pra kur nuk dalin direkt, ata operojnë në këtë formë. Ja, flasim për të njëjtat grupime dhe të njëjtët personazh, apo ka prurje të reja, nuk flas për politikën, flas për botën e krimit. Shiko, siç ka evoluar në këto 4 vjet, edhe personazhet reja në politikë, kanë evoluar dhe grupet reja kriminale, të cilat janë fuqizuar, kanë eliminuar kundërshtarët e tyre. Por që tentojnë gjithmonë bashkëpunimin me politikën. Si, jo vetëm tentojnë ata, është politika që u kërkon bashkëpunimin në pjesën më të madhe. Shikoj, gjë që duhet të kemi të qartë, nuk është bota e krimit që i kërkon politikës aman sa do të të mbështesë, është kundërta. Është politika që i kërkon botës krimit në zonën ku operon, i thotë dua mbështetjen tënde. Një nga mënyrat që e kam vërejtur deri tani, e cila është zgjedhur edhe për të mos, si themu, për mos tërhequr vëmendjen e mediave apo të ndërkombëtarëve, është fakti që një organizatë kriminale në një qark të caktuar që ka domenin e vet, pra që ka kontrollin e vet, nxjerrja e ushtarëve të saj në lëvizje, çfarë bën? Minimalisht kërcënon kundërshtarin, dhe sidomos dëmton elektoratin gri, elektoratin që ishi pavendosur, që nuk dihet për këtë do votoj. Pse? Sepse një votus i pavendosur, kur shikon se kush po lëviz në teren, kush i troketet dera shtëpis, atëherë çfarë bën? Ai zgjedh më mirë të mos shkojë në zgjedhje. Dhe kjo është në favor, pra pjesëmarrja e ulët ne dim gjithmonë është në zgjedhje, është në favor të pushtetit. Pjesëmarrja e lartë është në favor të ndryshimit, pra të opozitës, që të ketë një rotacion. Dhe gjithë lufta bëhet, a do kemi një pjesëmarrje të lartë, a do kemi një pjesëmarrje të ulët. Dhe këtu ndryhyn bota e krimit, e cila thash trëmb elektoratin gri, trëmb kandidatët e kundërshtarit, mundohet të demoralizoj shtabet apo stafet e kundërshtarit, dhe nga ana tjetër duke mos patur dhe reagim të agjencive të zbatimit ligjit, thash jemi një moment që kemi futur të gjithë sistemin në tmerrin e Vetting. Po bëjmë pagesa, hoxha? Në katër anët. Shiko. Dhe nuk po flas pagesa për kandidatët. Po flas pagesa në teren. Po bëhen realisht? Atëre, grupet... Së po thesin me mija, grupet, po flas... Grupet e fuqishme kriminale, kryesisht ato që punojnë me lëndë narkotike të forta, me kokainën, sepse ajo sjell para të mëdha, dhe heroinën, sigurisht që kanë marrë përsipër mbështetje dhe deri tani kanë financuar kryesisht në mjete logjistike dhe në shpenzimet fushatës. Kini parasysh takimet që bëhen lokalet, që shiko, kur bëhet një lokal ka i kosto. Do bllokohet ai lokal për disa orë, do shpenzohet për atë lokalin, ku diun çfarë janë.
aty dhe mbas si mbaron takimi, jam kurioz, më thonë, kush nuk shkon mbrapa, kush e ka paguar lek në takimet. Pra, sot në Shqipëri janë 177 kandidat për deputet për çdo parti. Po marr vetëm tre kryesorët. PS, PD, LSI. Pra, i bie afërsisht diku tek 550 veta në ditë. Кандидат, që kanë takime në ditë, që policia nuk ka shans do t'i blokoj. Policia që kap në televizor, i shef aty shkon i fut një gjobë mrapa. Por nuk ka shans, sepse nuk mund të monitoroj çdo takim që kandidatët, 550 kandidat të partive kryesore, bëjnë në çdo lokal me i hane, ku diun që ka ky vend. Kështu që parë në këtë prizëm, këtu hyn ajo që ne i quajmë bëte, këte financimi. До львизин стафет, ка невой пър мете, по, ян мете да тюре, ка невой пър карбуранте, ш карбуранте да тюре, ка невой пър сала, пър, таш, пър тораш. Pagesat e zyrave, këtu hyn. Telefonat. Këtu hyn ata që të mos dalin, që të mos ekspozohen. Dhe në situatën që është gjithë sistemi jo, që duhet ta ndjeki këtë gjë, e ka shumë të vështirë, nuk them që ka të pamundur, por e ka shumë të vështirë. Me këtë rast unë i bëj dhe i apel të radhë prokurorisë, se mos na ndodhi si me rastin e Dibrës, me 184, apo me 339 në Durrës, që të mos e mos kryej përgjime dhe ta fusi dosjen në sistar dhe ta nxjerrim pasi kanë mbaruar afatet. Se këtë punë bëra më parë. Pavarësisht se sot e shoh që don të shesin heroin ato prokurorët, po për mua njerëzit që sabotuan ato hetime janë prokurorët që i nisën ato hetime. Ata prokurorë i kanë parë edhe të shkruajnë disa nëpër mrapat, tregojnë shkeljet e tjerëve. Krimi elektoral është krim në flagrancë, hetohet aty për aty. Nuk hetohet mbas 2 vjetësh si jam mësuar ato. Mbas 2 vjetësh kur del një forcë politike, edhe ose na i sillin në dorë, thonë, urdhosh çka ka ndodhur në Dibër. Jo, duhet hetohet në vend. Dhe këtë radhë, mësimi është dhënë, me atë që ndodhi në Dibër edhe në Durrës, nuk duhet përsëritet më. Në çdo rast që prokuroria do të hasi element të vjedhjes votës, duhet të reagoj në flagrancë aty për aty kushdo qoftë ai. Çdo hetimi më vonshëm nuk ka asnjë vlerë, sepse rezultati ka dalë. Jo, duhet ndalemi edhe për pak këtu. Ndonjëherë duke parë lëvizjet e këtyre sponsorizimeve, mund të kuptosh edhe tendencën për pushtetin e ardhshëm. Mes këtyre sponsorve, po i quaj kështu, ka nga ta që kanë thjesht adhurimin për partin, për liderin, pra simpatin. Jo, pra, pra vazhdojmë ne të kemi ata që janë financuesit konstant për shkak të bindjeve politike dhe jo thjesht pavarësisht se cilët janë si personazhe. Shiko, kam vërtet. Dhe jo thjesht pjesë e interesit. Në këto 5 qarqet kryesore që aty ku edhe krimi organizuar që janë më aktiv. Zakonisht grupet kriminale tentojnë të kapin trendin. Pra të kapin nga anon. Ata janë sondazhimi i mirë prandaj. Nga anon fitoria. Por në rastin kur ata shikojnë që rivali i vet është pozicionuar qartësisht me një nga forcat politike në garë, ata janë të detyruar të shkojnë nga krau tjetër. Pra, ka pas disa qarë që i ka ndodhur kështu. Është marrë veshje një politikan i rëndësishëm, ka takuar një personazh të botës krimit, automatikisht grupi rival është pozicionuar në krau tjetër. Sigurisht ne do të flasim edhe në ditën e vjetër për këtë gjë, sepse jam kurioz të shoh listat sot, që ne i çojmë deri në minutën e fundit, dhe kur të afishohet lista e kandidatëve për deputete e forcave kryesore, atë do mundohemi që t'i marrim një nga një. Por thashë që këtë radhë ndryshimi është ky. Janë gjetur mënyra më të sofistikuara, më pa zhurmë, që parat e botës krimit të jenë prezente në fushat, pra të mos nxjerrin para nga xhepi forcat politike, po t'i marrin prej tyre, por nga ana tjetër të mos i ekspozojmë, pra të mos duket, ose të mos dalë qartësisht që ne kemi lidhje me ata. Do të hoqë dorë nga ajo tendenca që personazhet vetë dëshironin poltrona, dëshironin poste. Sigurisht, nuk është më... Si që pa në 2017. Kjo gjë ka marrë fund një herë mirë, besoj që do t'jetë më as vetë atë personazhet të botës krimit, nuk e pretendojmë më këtë gjë, e pan që prania tyre në parlament, ishte një kosto shumë e madhe për ta, nuk krijonte garanci dhe imunitet për të mos u prekur nga agjencia e zbatimit të ligjit, por bëri të kundërtën. I ekspozoi dhe u bën target i hetimeve, i arrestimeve të agjencisë së zbatimit të ligjit. Tashmë kanë kaluar në një stad tjetër, pra mos shko vet, ço dikë dhe mbështet atë dhe arrije qëllimin, po përdorin të njëjtën metodë që përdorin oligarkët ose ata që ne i quajmë oligark për të arritur qëllimet e tyre në TV. Mirë, vim pak dhe flasim tek ajo që nuk e shmangim dot, kanabisi. Mediat greke kanë patur se titulli kryesor
Faktin që nga Shqipëria po hynë në Greqi ka shumë kanabis, sa është e pamundur të kontrollohet via kufitare. Çfarë ndodh realisht? Sa të vërteta janë? Sa qëndrojnë? E pashtë në reportajin, ishte një reportaj i BBC-s, më zgaboj, sigurisht që... BBC-s greke, linjës. Greqia është një nga vëndet kërësore që funizohet nga Shqipëria për prodhimin e kanabisit, edhe pse vitet e fundit ne kemi bërë disa zhvillime dhe aty, pra tashmë mbjellim kanabis dhe brënda Greqis, nërko që Greqia mbjell dhe vetë, zona e Kretës është një zonë e njohur, që ka bërë luft me policin, pra paka shumë si ajo që ndodhin Lazarat në 2014-ën, por janë hasur dhe shumë rase kur trafikantë shqiptarë kanë mbjell brënda kufirit grek, për të mësur kapur nga policia jo, zona kufitare me Greqin, është kërësisht nga, është pak e populuar, ka fshatra me pak banor, pra nga përtej kufirit, ka plot toka djerë, dhe trafikantët tanë e kanë shfrytzuar dhe këtë gjë, janë gjatë viti kaluar gjithë shumë rase tila, jo 1 dhe 2, që nga Shqipëria kalonë në kufirin në gjelbër, kishin kultivuar atje dhe kishin aty prodhimin, dhe ndërkohë nuk ishin kostë në pasaj për ta trafikuar më mbrapa, se kur e ke prodhimin brënda një vëndin që është Greqia. Duke patur parasysh që Greqia ndërkohë është një vënd që funizohet nga Shqipëria me kanabis për tregun e brëndshëm, dhe po ashtu është një rrugë e ndërmjetme për të quar në Turqi, dhe po ashtu për të quar në drejtim të vëndeve të bejës. Atër, flasim për kanabis që vjen transit, hynë të këne dhe delë drejt Greqis, apo flasim për prodhim shqiptar? Flasim vetëm për prodhim shqiptar. Kanabisi është një nga brendet që shqiptarët e kam tashmë. Dhe qëndrojnë sasit, sa ta flasin tonelata, tonelata, nuk po kontrollojnë do të kufirin. Qëndrojnë apo shabuzim? Shko, raset që greket kanë kapur gjatë vitit kaluar, në tetorin, më zgaboj dhe dëndorin e vitit kaluar, dhe pasaj në janar, janë me ton. Pra, por në fakt ishin ngarkesa që përshkonin në drejtim të Turqis. Gomonet që u kapën në afërsi të Peloponezit, ishin gomone që përqonin kanabis nga Shqipëria në drejtim të Turqis, dhe ne për në Turqi, gomone tona nuk shkojnë kur me më pak se 1 tonë. Sepse ka kosto, është rrugë e gjatë, do 28 torë të vesh, është gjitha i karburantë që të paguhet, është gjitha i rrisim me në përsipër, këshu që minimumi ngarkesave që shkojnë drejt Turqis është 1 tonë, nuk kam pak se 1 tonë. Dhe prandaj janë sasit më dha, po thashtë njëherë këto janë kërësish ngarkesa që në kapur rrugdetare, janë ngarkesa që shkojnë në drejtim të Turqis. Greqia është transita të. Ngarkesa që hynë për në Greqi, për tregun grek, janë ngarkesa që kërësisht ndjekin në rrugët toksore, me ato mjetë, sepse ka shumë levizje, me kamion, ose dhe me kaf shpune në përmjet kufirit të gjerbër. Unë të ko kam qëndorë shumë në zonën e Juklinjes, kërësisht në këtë zonën nga Erseka deri në pjesën e Qarshovës, për të kontrolua edhe linjat e vjetra, nëse kanë funksionuar apo jo, por është fakt që kufiri gjelbër është rruga kërësore e futis e kanabisit në drejtim të teritorit grek. Sigurisht që përsa ko tregu grek do ketë kërkes për kanabis, ne do t'ja ofrojmë, se ne për të shqitur e prodhojmë, për që e prodhojmë. Pra, fakti që greket ankohen që nga Shqipëria për në vinë sasit më dha, në fakt nuk janë sasit të krasuar me të kaluar, por janë sasit të konsiderushme, të cilat sigurisht edhe funizojnë tregun grek, po edhe mbajnë çmimin lartë. Kanabis i këtë vit vazhdon të jetë me çmim të lartë, gjithë që do të thotë që kemi patur një kultivim të kontroluar, por nga në tjetër sasit që shkojnë në drejtim të Italisë, në drejtim të Greqisë, apo në drejtim të Gjermanisë, u kap nga rkesa tjetër në Malinezi, që po e qojmë shumë lartë se sa mendonim. Kemi zgjeruar hartën. Pra, e kemi zgjeruar hartën. Në të gjitha rastet, kanabis është me çmim të lartë. Është cilësia, është përmirësuar, dhe besoj kjo është një nga faktorët, kemi përmirësuar edhe cilësinë e prodhimit, do të thotë që kemi krijuar fuqi punëtore të specializuar në atë fush, por tashmë jemi para faktit që rastet e kapura në Malinezi, në Itali dhe në Greqi, kanë dëshmuar qartë edhe rrugët që ne kemi në dispozicion, por një kosisht edhe sasit. Unë pash një raport që publikoj Policia e Shtetit. E këtu duhet ndalen pak, sepse Policia e Shtetit fletë për mira efektiv të hedhur në teren tashmë për të kontroluar teritorin, për të ndërprerë kultivimin e kanabisit. Qa ndodhë? Jemi në kohën, jemi një dhe në kohë që unë kam dalë dhe vjetë e kam bërë apel për këtë gjë që të kemi kujdes me kultivimin e kanabis, se ishte vit para zgjedhor. Dhe në fund, pam që kanabis i jo vetëm që umbol,
po mbol në rritje me vitet pararse, pra me 2018 dhe 2019, pam çfarë ndodhi gjatë vjeshtes, pam jetë të rinj që humbën, që mbetën të vrarë në përparcete me kanabis, kemi vazhduar të shohim jetë të rinjsh që janë zhdukur dhe s'po gjejmë dot se ku janë, dhe ndërkohë vazhdojmë të shohim ngjarje që ndodhin për mos pagim të sasive të kanabisit ose për grabitje të sasive të kanabisit, ngjarje që ndodhin në qytetet kryesore tona ku sigurisht kanë qenë më të mëdha sasitë mbjella. Dhe çfarë po ndodh? Pra, jemi fiks në fazën kur plani kombëtar antikanabis fillon në teren. Policia e shtetit deklaroi javën e kaluar se ka nxjerrë diku tek 2000 trupa. Pra 1800 ca trupa, gati 20% të gjithë trupës vetë policore. Ne ishin diku tek 500 me ca patrulla, që i bjet janë kryesisht patrulla me 3 deri në 4 policë, të cilët po kontrollojnë territorin. Dhe për këtë thuhet në komunikatën e policisë, kemi përdorur dron, kemi përdorur kamera, dylbi, 300 mjete, transporti... Po, po, është këtë momenti? Pritë, do të alë diku. 4 mjete lundruse, pra po kontrollojmë dhe nga deti, dhe në zonën liqenore, por një kërësisht po kontrollojmë teritore. Realisht, në këtë fazë, kanabisi ende nuk ka filluar kultivimin. Trafikantët në këtë moment thjesht për zgjedhin si përfaqet ku ata do të kultivojnë. Fara është ende, sepse si vjet ka bërë dhe dimër, fara është ende pa dalë në inkubator. Pra, nuk janë kryuar akoma fidanën. Kanabisi ka ciklin e vetë. Minimalisht, bima do një muaj të ri në inkubacion. Dhe gjatë kohës inkubacionit nuk ka nevoj për si përfaqe të mëdha, se ne kemi parë me 10-ra, me 100-ra raste, kure gjenë poshtë krevatit të flenë ata, sepse ka që ato në të gasme, ato prej buk peshku, kalapët ku vendoset fara e kanabis. Ndërko, jemi në situatën kur grupet kriminale studiojnë terenin, tentojnë të gjenjë të qara në sistem, pra të korruptojnë punojës policis, mundësisht atje ku kanë bjellë vitet e tjera të mbajnë linjën në funksion, ku ka patë ndryshime dhe levizet në rrathë e policis, të kryojnë lidhjet të reja për të kultivuar, po ashtu të gjenjë fuqin punëtore, dhe nga nga tjetër të ndjekin edhe ata planin kombëtar. Si e ndjekin ata planin kombëtar? E së ndryshë po bëjmë prova generale? Për sigurisht, edhe ata jemi në të njëtën situatë, por të vit, kultivuset e kanabisit kanë një avantajë më të mafë se policia. Që është? Nuk kanë fushatë elektorale. Pra, ata nuk kanë detyrat të tjera. Në fushat, thash, ata janë ose në dark me nëjë prezencë, ose me nëjë para që e sponsorizojnë. Kurse policia do tjetë non-stop 24 orë të garantoj aktivitetet politike masat anti-Covid. Pra, e gjithë policia do të bëjt gjithë shka që ndodhë në këtë vënd. Dhe e ka të pa mundur të mbuloj teritorin ashtu si që duhet të mbuloj. Dhe pasaj mbetë të shojmë se kush do marim shkërënzi, fushata apo kanabis. Dhe kjo është një problem shumë i madh. Plus që fushata duke ardhur më afër, pra dita e zgjedhjeve, ka lëvizur nga qershori në prill, ka bërë që policia gjatësej kohës, që është koha kur bota e krimit përgatit teritorin për kanabis, policia është detyruar të merret në fushatën zgjedhore. Dhe do ta ketë shumë të vështirë. Pra që t'i ndjekje ta. Nga të dhënat që pash, aty thuj që janë bërë 4.036 kontrole në sera dhe minisera. 1.600 kontrole në magazina dhe objekte, pra 6.000 kontrole të bëra dhe nuk është gjetur asgjë. Nuk është gjetur asgjë dhe nuk do gjenë asgjë deri në fund marsit, sepse nuk kanë filluar. Nuk kanë filluar. Ti do hysh në një serë dhe da gjesht pa punuar. Duke patur para së që anë do dhivit. Tani, të lutem, sepse këtë e diti, po këtë e di dhe policia. Atër pëse bëhen këto kontrole në këtë moment? Në momentin e më vështatë? Sepse policia justifikon me faktin që ne potentojmë të gjejmë teritorin që po përgatitet për të mbjellë kanabis. Në fakt, ajo që ndodhi vjetë, qëfar ishte? Për të paraprirë ti planit kombëtar anti-kanabis, kultivuesit qëfar bënë dhe narkotrafikantët? Nuk mbollën në kohën e durë. Kur fillon e... Pra, ata pritën të baron të monitorimi këto kontrolet. Mbaron këto kontrolet gjitha në teritor, erdi dhe avioni nga Italia i Interforce, fluturoj dhe aji. Mbajmë më rastet që kemi nëzirë vjetë në Vlora, për në Shkodë. Por, kaloj avioni, në datën 4, ara ishe me patate, 4 korik. Në datën 6, unë bollë 20.000 rinë kanabis. Pra, ata e kishin informacionin kur do kalon të avioni Interforces.
E kanë të informacion, ata i shikojnë lëvizjet e policisë dhe ata do mundohen të gjejnë këtë cikël. Thash, vështirësia këtë vit për policinë në kontrollin e territorit do të jetë se ka detyra të tjera janë zgjedhjet. Dhe në vitet zgjedhore, ashtu si vitet para zgjedhore, për shkak edhe të shumë detyrave që merr policia, janë vite ku ka më shumë probabilitet që krimi organizuar pra të rrisi sasi të kultivuara. Çmimi i lartë, i cili vazhdon të jetë, është shumë joshës. Ndërkohë papunësia dhe Covidi në vend dhe blokimi sidomos i brezit të rritë iki jashtë territorit ka krijuar kra pune të lirë dhe ti mund ta gjesh. Nga çmimi i kanabisit mund të prolongarisësh situatën? Sigurisht. Shiko, sa herë çmimi është i lartë ka joshe për kultivim. Se do thotë ti mund të fitosh më shumë para. Por e fenomeni që kanë vënë re kot e fundit në Shqipëri, besoj do të kemi mundësi që të dokumentojmë në një nga ato raste sepse po i ndjek. Është që në Shqipëri është rritur në mënyrë të ndjeshme kultivimi i kanabisit në ambientet në mbyllura. Ato që rëndon në media quhen laborator, po nuk janë laborator. Kemi kultivim kanabisi në natyrë dhe kemi kultivim kanabisi në ambientet në mbyllura. Ose kanabisi me lamba që përdoret. Dhe kryesisht në Kapanon, në Banesa. Shumë shqiptarë të cilët kanë punuar jashtë shtetit, sidomos në Angli, e kanë mësuar këtë teknologji dhe tashmë kanë filluar ta instalojnë në Shqipëri. Ata që e kanë të pamundur dhe janë zbuluar atje, dhe s'kam në qatë mëre, rezikonin të kapishin në Angli, kanë arë në Shqipëri dhe po e bëjnë këtu. Dhe i kanë gjetur ambientet. Dhe është shumë interesante, thashtë njëherë, unë kam patur disa raste dhe nëndësimesh për të më dhënë informacion për raste tila, kultivimi, në ambientet në mëllurë, pra kultivimi me lamba. Kultivimi me lamba jep 3-4 prodhime në vitë. Pra shumë me shpejt prodhimi, sigurisht sipërfaqja është më e vogël, po ti rrit rendimentin. Dhe e dini nga kush mund ta zbuloj më shumë sa policia kultivimin me llamba, osheja. Osheja. Ku brenda po një nga informacionet që ka ardhur është që brenda radhëve të osheës ka specialistë të cilët janë në gjendje që bëjnë lidhje elektrike për të anashkaluar ekspozimin e këtyre ambienteve, kapanoneve, ku mbillet kanabisi. Dhe rritja e kultivimit kanabisi në ambientet mbyllura ka bërë që kjo sasi kanabisi të jetë prezent. Në fillimin e vitit ajo nisi me 2.100 euro për kilogram, pra kanabisi që mbillet në ambientet mbyllura. Tashmë është diku tek 1.800, do thotë që është ai është një kanabis që gjendet kollaj në treg dhe nuk është se policia nuk ka kapur raste, po thashë një herë, ndihmë më të madhe, më shumë se sa policia në të rast, do të japi operatori i sistemit të shpërndarjes së energjisë energetike. Se duhet të trajtojmë edhe dy çështje tjera dhe duhet të shfrytëzojmë minutat. Hoxha, ka patur një raport Departamentit Amerikan të Shtetit së fundmi që vazhdon të vërë theksin tek pastrimi i parave në Shqipëri. Nuk po merrem fare me pjesën si funksionojnë institucionet, sepse kjo theksohet në këtë raport. Ndash për drejtësinë, ndash për institucionet e shtetit, konsiderohet që janë duke funksionuar dobët në këtë drejtim. Ndërkohë që ne kemi patur një rast të bujshëm, siç është ajo që të gjithë e njohim si dosja Ndrangheta dhe për cilën s'pak u nisi hetimet. Çfarë po ndodh me këto hetime? Besoj e kujtojnë të gjithë me fjalë për përgjimet që dolën nga Italia. Këto janë nga këtë lloj hetimesh që prokuroria mundohet të ezaurojë të gjitha fatin që i lejon ligji. Pra të mbaroj 6 muaj, të kërkoj dhe 3 muaj shtesë, dhe 3 muaj shtesë, derisa ajo harrohet. Edhe spaku kështu do veprojë. Dhe ndërkohë prokurorit klasik janë. Po sepse çiko, këto janë dosje që indicien e kanë nga hetimi që ka bërë një prokurori shumë specializuar, siç është antimafia italiane. Po. Dhe zakonisht prokurorët e antimafias, kur nuk kanë interesa vet në atë histori, nuk është se janë nuk e vrasin shumë mendjen për të ndihmuar ty. Sepse në fund të fundit ai të thotë heto, siç ka hetuar ai 4 vjet, të njëjtën gjë bëj dhe ti. Tani, po ta marrim pra tulemi me këmbë në tokë dhe ta shohim si ka nevojë për mua Spaku të marr përgjime nga Italia. Spaku mund t'i bëj vet. Si mund t'i bëj? Po e shikon që ndërtohet gjithandaj. Edhe pse ka qenë pandemi, sektori që ka lulëzuar, kush ka qenë? Ndërtimi. Realisht. Atëherë, kush janë mjetet që ne hasim më shpesh sot në rrugë? Unë për të ardhur sot këtu, më desh prapë një orë në çerek. Betonierët nuk ndalojnë. Nuk ndalojnë, është e pamundur, nuk e kuptoj. Në një qytet si Tirana, me rrugë të kufizuara sot, që në një pjesë të madhe të tij ndërtohet, kur trafiku i makinave është i ndaluar për orës policore. Ore, këto betonierë nuk punojnë dot pas orës 20 darkës deri në orën 6 të mëngjesit, kur rrugët janë bosh.
Punojnë në vlasë, nuk i pranjën asgjë. Sonda, betoniere, trailera, që qojnë hekur, qimento, i shef në përrugët e kryeqytetit. Po sepse ka disa kantiere ndërtimi normalisht, në zonat ndryshme. Mor bëje kantierin, po punon natën. Po ngrije, ndërtesa, palate. Edhe të 5 rrugë që të kanë ngelur, që si ke bërë korsi bicikletash, tani nuk i detyron do të gjithë qytetarët e Tiranës, se ai që ka shpinë kombinat dhe punon në Shkoz, nuk mund të shkojë me bicikletë më çat shkojë këtë. Ai që ka shpinë Kamës dhe punon te Komuna e Parisit me çat vi me bicikletë do vi nga Kamza. Se dëgjova një nga ato prurët e reja që kishte dhe e përgëzoi për atë iniciativën që ka. Po të kisha tha mundësi të shkoja me bicikletë, do shkoja nga shtëpia ime tha deri në autostradë ku ishte ai universiteti. Është e pamundur. Shikoni rrugët dytësore të autostradës Tiran-Durrës, janë shkatruar dhe janë në varsinë se janë rrugë nacionale, duhet të ketë bashkia ato. Janë shkatruar, pse janë shkatruar? Sepse non-stop kamionat e tonazhit të rënë janë duke punuar. Dhe po them, po i heqim këto periferit. Ato janë në qendër, punohet në qendër Tiranës në mes ditës. Nuk mundet, mbasi i kanë marrë në një korsi qytetit, sepse vendosin ato skelat, ato e thonë kujdes rrezik se mos bino i gjë nga pëllati, të marrin dhe dy korsit e tjera se vijnë ato sondat aty dhe prej aty ngre. Kjo është pjesa sociale e gjës. Nuk është pjesë sociale, kjo është pjesë, kalo tek spaku. Kjo është një nga elementet që tregon sa të fuqishëm janë këta. Pra, kjo lloj industrie, shiko sa e fuqishme është, sa devijon të gjitha rregullat e tjera të shoqërisë. Sa kryetari i bashkisë nuk e çan kokën fare pse njerëzit turfullojnë nga mëngjesi në darkë. Domthon, vetëm për i trafikut, ndërkohë betonierët janë aty duke ecur pa e prishur kokën e qefit. Pse? Ku duhet të ishte fokusuar spaku? Sepse janë paguar ato lek. Spaku do të ishte fokusuar pikërisht te kjo gjë. Si janë marrë këto leje ndërtimi? Ku si financohen këto leje ndërtimi? Ta zyrtarët e lartë që kanë shtëpi në këto apartamentet luksoze dhe që të gjithë i kanë marrë me kredi. Si e marrin pra? Si e marrin nga kaq kollaj këtë kredi? Këtë duhet bëj spaku. Pra, spaku duhet bëj detyrën që ngarkon ligji, të merret me hetimin e korrupsionit në radhët e zyrtarëve dhe politikanëve të nivelit lartë. Kjo është detyra e spakut. Nuk është detyra e spakut të merret me ata të fushkrujës, se merren përvojit e tjera. Spaku duhet merret me këta. Këta e bëjnë gjithë të katraurën. Dhe në këtë momente, kur ne shikojmë që ndërtimi vazhdojnë lullëzon, çmimet vazhdojnë të rritën, papunësia bie, atëherë nga vinë këto para? Dihet se nga vinë nga kjo bota tjetër, e cila ka vendosur të bëjë këtë gjë. Po keni parë personat që janë me probleme, pra ata që ne quajmë bos krimit, që kanë një problem në jashtëmëri këtu brenda, çfarë bëjnë? Ikin jashtë Shqipërisë, jetojnë në zonat ku janë krijuar lehtësira për ta. Në raportin e fundit që kanë parë të Departamentit Shtetit, Emiratet e Bashkuara dhe sidomos Dubai, ishte cilësoi një nga qendrat më të mëdha në botë për përqendrimin e elementëve të botës krimit të botës, jo thjesht Shqipërisë, për lejimin e qendrimit dhe të investimit aty të politikanëve të korruptuar në rang botëror, sepse ta shohim pjesën e financimit dhe kryesisht ish diktator ose drejtues autokrat, të cilët janë zhvendosur për shkak problemeve që mund të kenë në vendin e tyre dhe qëndrojnë në Dubai. Pra Dubai ka krijuar një lehtësi për të gjithë këta, nuk do të disen nga vinë këto para, vetëm nëse ato para investohen aty dhe nëse aty nuk krijohet probleme. Ne kemi rastet e arrestimeve. Është bërë si offshore njerëzor. Sigurisht, po. Jo, sepse ata kanë gjetur një rrugë se si do ta zhvillojnë atë vend, sepse po shteron burimet e hidrokarbureve dhe diçka do bëjnë aty se do vazhdoi jetën ai vend. Kështu që ata kanë gjetur këtë formë. Pra, kur Emiratet e Bashkuara ishin bërë problem për Departamentin e Shtetit, imagjinoni tani për ne të tjerë se çfarë kanë bërë. Dhe prandaj ne sot ndodhemi para kësaj situate. Dhe unë përpara se si të kërkoj spakut të hetoj këta, të botës krimit, spaku detyrën kryesore ka të hetoj politikanët dhe pushtetarët e korruptuar. Sepse sot në Shqipëri, parat u ngrit praktikisht. Parat vijnë nga dy drejtime. Nga duke patur parasysh volumin e parave që investohen dhe që kalojnë në rrugë informale, pjesa më e madhe e parave, edhe pse vazhdimisht bërtitet krimi, vjen nga korrupsioni. Vijnë nga tendra publik, vijnë nga koncesionet. Pra, pjesa më e madhe e parave vjen nga kjo rrugë.
Pjesa tjetër vjen nga bota e krimit, nga trafiqet. Dosjen Dragheta e shesi një dosje që do të zbardhet në Shqipëri? Nuk kam ndonjë pritshmëri për të, është në të njëjtën nivel mendoj unë me dosjet e mbashme, nuk shoh as vullnet për të hetuar atë. Po lëvizje për çështjet ngjashme? Edhe bashkë me qendrën herën e fundit kam thënë që SPAK-u ka në një dosje tjetër, ka element shumë herë më të fort se çka dosje e Dragheta. I ka aty në dosje vetëm ti lexoj me vëmendje, ti shoh i ka aty dhe ka politikan më të nivelit lartë se ai që unë nuk di kush mund të jetë tu, i kanë aty në dosje. Po duan të jetojnë, aty i kanë. Po s'duan të jetojnë, le ti lënë të marrin pjesë në fushatën zgjedhore dhe të zgjedhin deputetë për kuvendin e ri, se kështu do shkojë kjo punë. Dhe prandaj ne jemi sot në këtë situatë. Kemi 12 prokurorë të SPAK-ut, kemi vetëm 13 OPG, oficer policisë gjyqësore, pra që është tmerrësisht pak. Kemi një SPAK që s'ka mjete, s'ka, nuk i çohen njerëz. BKH-ja s'është bërë akoma. Atëherë, pra thash e kam krahasuar edhe në kaluar, ku vendos një motor Ferrari mbi një qerrë. Qerrja nuk punon me motor. Mund të ketë ndryshime në fakt në ligjet e reformës të drejtësisë dhe në funksionalitetin e SPAK-ut, sepse e ka kërkuar Partia Socialiste, shohim se si do të aprovohet dhe ku janë, ku konsistojnë. Se duket se do të ketë një lloj përqendrimi më të madh për zyrtarët e lartë për të hetuar. Nuk e ka kërkuar Partia Socialiste. Ata depozituan. Por Partia Socialiste është i kanë vënë këmbët në inkputse dhe do ver tani që ta kalojë atë ligj. Sepse tani duke parë në terren, në praktik, atë që është folur në teori, pra ligjet e reformës drejtësi, është parë që është ndryshe teoria kur bëhet ligji dhe ndryshe praktika kur zbatohet ligji. Pra, deri tani ne u kemi dhënë teori atyre, por s'u kemi dhënë praktik. Dhe çfarë bëm? Gjithë prokurorët e rrethëve i çuan SPAK-ut çdo dosje, edhe për pastrusit e spitalit, edhe për 10.000 lekësh të policëve, e quajtën si dosje që duhet ta hetoj SPAK-u. Jo, nuk mund të hetoj SPAK-u policën e thjeshtë. Nuk mundet. Duhet këtë një lloj. Nuk mundet të hetoj. SPAK-u duhet hetoj për mua në rang deputetësh, ministrash, kryeministrash. Këta janë kryeminist, president. Okay. Guvernatori bankës nëse janë të përfshi, pra ky është niveli që duhet hetoj SPAK-u sepse kaq është edhe trupa që ka SPAK-u. Mbasi pastroj nga lart, atëherë të filloj të merret me ata poshtë. Po nuk mundet të filloj SPAK-un nga poshtë me policët, edhe të presim ata lart ne ta gëzojmë pushtetin edhe me një mandat, dy mandat, tre mandate dhe punë tyre. Pra detyra që duhet bëj SPAK-u aktualisht është pikërisht kjo, të hetoj politikanët dhe zyrtarët e lart. Ose e thon më troç fare. Ne pam një vit ata ofolën e famshme policia bjonde me syze që dilte aty, po. Së pari ajo deklarata e ofolës duhet i shkonte presidentit, kryeministrit, ministrave, të dera shtëpisë të çonda atje dhe thoshte nga vin burimet tuaja, mjetet që lëvisni, shtëpitë që përdorni, se janë gjithë ata që rrinë me shtëpi ja ulën shokët. Këtë mund ta bëj vetëm SPAK-u që mendohet se tani, është në kontroll dhe monitorimin e ndërkombëtarëve të amerikanëve dhe ka fuqi për këtë gjë. Policia nuk ta bën atë, e di. Pikërisht pra, SPAK-u u krijuar për këtë gjë. Nuk është veprim policore, është një gjë që duhet ta bëj SPAK-u. Sot SPAK-u i ka krijuar probleme të tjera dhe policisë vet, sepse i ka marrë sektor të tërë të policisë që janë vënë në dispozicion të SPAK-ut, sepse SPAK-u nuk ka byron kombëtar të hetimit. Dhe policia për ngjarje të rëndësishme kriminale që ka presion dhe detyrën të zbuloj, është e detyruar që një pjesë mirë të efektivave të vet, t'ia çojë SPAK-ut për të kryer hetimet, SPAK-u ato hetime që SPAK-u kanë në duar. Një nga vrasjet më të bujshme të kohëve të fundit është ajo e ndodhur në mes të ditës, në mes të Tiranës, tek Piramida, vrasja e Behar Sofis. Çfarë nuk u tha më pas, zbuluam një personazh as nuk e njihnim, të paktën nga çfarë u deklarua dhe e njihni ju që merreni me këto, po në opinion nuk ishte një personazh i njohur. Çfarë po ndodh? Kjo është me hetimet. Kjo është për zbardhjen e vrasjes. Kjo është aftësia e atyre që fluturojnë ulët. Në terminologjinë që përdorë krimi organizuar, kjo është aftësia e atyre që fëtërojnë ullët, që mund të mbjetojnë për dekada të tëra dhe të mos preken, dhe të mos bje në sy. Kështu që, dhe sidomos në rast i tjilë, që unë një shpjegova era në parë duke si edhe në gjarën e Durrësit të tëre, që ishte i rast tipik se si mund të qëndrosh gjatë në një aktivitet të tjilë kriminal duke bashkunuar me policinë. Dekord, qëfar përbohet me të tjilë? Dhe këj person pikërisht të gjithë kështë bërë. Deri tani jemi brenda pritshmërive, është një nga ato atentate që janë shumë të vështira për të zbuluar, që nga mënyra se si autori e kreu krimin, nga personazhi i cili tashmë nuk jeton, unë do doja shumë që kjo ngjarje të zbardhej, sepse mund të jepte një mundësi për të ndihmuar edhe për ngjarje të tjera të kalibri
të lartë, jo për ngjarje ordinere që ka ndodhur. I sheft lidhur ato. Në për qytet, po do të ndihmoj sepse ato janë zinxhir, ngjarjet tu kanë rënë në zinxhir. Pse del ky personazh këtu të ngjarje para 11 viteve? Po. Po, shikoj se janë të lidhura ngjarjet, kështu që në rastin konkret, vetë si personazh i ndjeri Bear Sofia nuk përbënte një rrezik kërcënim. Po. Pra nuk ishte një personazh i dhunshëm që ishte përfshirë në ngjarje të tilla. Sigurisht pati një kakofoni në ditët e parë edhe për mungesë të informacionit, edhe për shkak se pjesa dërmuese e reporterëve në mungesë të informacionit, domethënë ne gjendin të cunguar, nuk ishim mundësi të analizonin dhe duhet të ndani me njëri tjetrin kush ishte Behari dhe kush ishte Fatmiri, sepse është vllai tjetër që del ditën e ndej. Ka një element shumë interesant në këtë histori që nuk ka dalë, në fakt u prita dilte, po nuk e di pse s'ndodhi. Është thënë që ky personazh përfshihet në fushatë zgjedhore, po ka qenë i përfshirë. Ka sponsorizuar. 2017 apo më herët, shumë herët. Ka qenë i përfshirë në fushatë zgjedhore. Një, e dyta. Të afërm të tij, shumë të afërm të tij, kanë punuar me Damir Fazliç. Se kam parë që të shkruajnë vetëm ne kanë punuar me Damir, të shikojnë kush ka qenë pjesë e stafit dhe kë punonte Damir Fazliç kur kishte kompaninë në Shqipëri, që nga ai troll i famshëm 50 hektar në Porto Romano që u ble për 1000 lekë metri katror dhe u shit pastaj 50 milion dollar. Pra, të afërmt e tij ka qenë pjesë e stafit të Damir Fazliç. Si staf mbështetës, si shoqërues, herë si truproj, po kanë qenë pjesë e tij. Pra, kjo do të thotë që ai kur thua të afërm, thua fis, familje apo njerëz bashkëpunëtor. Po familje, dhe kanë qenë tek pra, kanë qenë bashkëpunëtor të thash ose pjesë e stafit Damir Fazliç. Gjatë kohës që ai griti kompaninë në Shqipëri dhe u mor edhe me ato imobilar, pra me pronat që i blinte lirë dhe i shiste shtrenjt, për shkak të informacionit që merrte ku e dinte që këtu do ndërtohet një objekt i rëndësishëm dhe ai shkonte blinte lirë atë, siç e bleu thash në një herë në Porto Romano, që bleu një tokë të kontaminuar dhe pastaj e shiti për atë projektin e madh që e shiti. Gjithsesi, ky është një element që ka dalë nga hetimet deri tani. Dyshimet vazhdojnë të jenë edhe për një sasi të madhe parash, pagese pa bërë për shkak të ngarkesave që kanë lëvizur të lëndës narkotike, kryesisht pagesa që nuk janë bërë në Turqi, flitet për një sasi diku prej disa milion eurosh, dhe goditja mund të ketë ardhur si rezultat i kësaj, pra ai nuk ka patur mundësi të paguaj produktin që ka marrë atje, pra kryesisht heroinën, nuk ka patur mundësi edhe për shkak të prerjes lidhjeve që janë bërë, për shkak të pamundësisë që ka patur ai që tek klientët që ai ka çuar produktin nuk është bërë pagesa, dhe kjo është një faktor, kjo është një nga pistë hetimi, thash gjithmonë. Por personaliteti që ka patur ky personazh, pra pjesa më e madhe e takimeve me njerëz që i njifte, ai e bënte lulishte, a dini ku rrite? Lulishte. Në një zonë publike, ku rrinin edhe pensionistë, rrinin edhe nëna me fëmijë, takimin i bënden lulishtë. Është vërtet një rast studimor për të parë, pra një natyrë krejt tjetër nga jo çfarë jemi mësuar ne me element të botës krimit. Pra i bënden në ambjente të hapura publike, pra ku nuk mundoj të mos të rrishe vëmëndje, ose të ishe para syrit të gjithve, dhe duke bërë një biset krejt normale, si shme bësh një biset në një park, nga parqet e Tiranës. Kështu që, ajo që unë kam frikë në këtë rast, është sa më shumë kalojnë ditët, aq më shumë zbehen shanset për të zbuluar autorët, dhe ky është një problem i madh. Sepse koha që kalon nuk ndihmon zbulimin, po ndihmon në fshehjen e atyre. Dyshimi është që autori të jetë i huaj, pra të jetë i ardhur në Shqipëri, sigurisht që është ndihmuar nga autor shqiptar. Por thash një herë jemi ende në fazën që po merremi me kamerat e sigurisë, ti hapim këtu, ti hapim atje, të shohim mos del gjë ndonjë informacion nga dosjet e vjetra. Por deri tani është shumë e vështirë identifikimi i autorit. Pa gjetur autorin është shumë e vështirë çka është porositësi, sepse kjo duket që është ngjarje e tillë. Është ngjarje me porositësi dhe jo më kot kam thënë me mesazh. Pra mesazhi është këto paratë që janë paguar atje, thash janë disa milion euro. Atje që sa arriti ti pagonte, dikush duhet të paguaj. Duhet të paguaj ai tjetri mbrapa. Prandaj këto quhen vrasje me mesazh. I bjem pragut të dëgjoj dera. Dhe në rastin konkret, ato para duhen paguar. Kush është përfshirë në atë histori aty, duhet të bëj kujdes, sepse nëse thash nuk zbulohet autori dhe porositësi kësaj ngjarje, atëre
jemi përpara rrezikut që do të kemi një zinxhir ngjarjesh që do të kemi pasojë. Kanuxha, faleminderit. Faleminderit që ishe në studio, faleminderit edhe për këtë bisedë dhe për gjithë informacionet. Isha me kolegun Artan Hoxha dhe shkoa të ndahemi. Për sot, dita do të jetë intensive. Pritet të bëhet dorëzimi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, padyshim edhe zyrtarizimi dhe publikimi i listave për kandidatët për deputet të gjitha forcave politike për zgjedhjet e 25 prillit. Ju vazhdoni të qëndroni me ABC, ne do t'ju informojmë orë pasore. Bashkë takohemi nesër në orën 11 si çdo ditë. Mirupafshim.